Harta zonale është dokumenti më i rëndësishëm për urbanizmin e një qyteti, por këtë dokument, Komuna Ferizajt nuk do ta ketë për një kohë pasi është pëzulluar nga Ministria e Linjës. Drejtori urbanizmit në Ferizaj, Albër Bytyçi, ka treguar se pas një kohë të paqartësive aktualisht është vendosur të anulohet kjo hartë deri në një vendim tjetër. Me të morë mandatin njëri ndër proceset kryesore në drejtorinë urbanizmit të cilin ne kemi shtyr për para, ka qenë procesi miratimit të dokumentit të hartës zonale si dokumenti më i rëndësishëm strategjik i komunës së Ferizajt, sa i përket lëshimit të kushteve ndërtimore. Dhe për në fillim të mandatit për 4 muaj ne kemi përgatitur komplet dokumentin e hartës zonale për të marrë në ministri pëlqimin për hapjen e shqyrtimit publik. Ka vazhduar me vonesa nga vitit 2022, dhe më thonë në prill të vitit 2022 është dërzuar për herë të parë në ministri për të marrë pëlqimin për hapjen e shqyrtimit publik, dhe tek në shkurt të vitit 2023 ne kemi marrë pëlqimin për hapjen e shqyrtimit publik dhe kemi kryer të gjitha procedurat e shqyrtimit publik, ku për një muaj dokumenti hartës zonale ka qenë publik dhe qytetarët kanë mund të shqyrtojnë problemet që kanë qenë me hartën zonale, gjithashtu të paraqesin kërkesat sa i përket dokumentit të hartës zonale. Me të përfunduar shqyrtimin publik, ne kemi shqyrtuar të gjitha ato ankesa, disa nga ato janë aprovuar dhe prapë e kemi dërguar dokumentin si që është procedurale që është në Ministrinë e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor për marrë në pëlqimin përfundimtar për miratim në kuvendin komunal të Ferizajt. Pas dërzimit në ministri, edhe ato kërkesat të cilët ne kemi aprovuar dhe kemi konsideruar si komision që janë të arsyeshme, fatkeqësisht janë refuzuar nga Ministria e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor, gjithsesi komisioni i tyre, dhe ne jemi detyruar që të kthejmë edhe njëherë ato kërkesa dhe pastaj ta ripërgatisim përfundimisht në bazë të kërkesave që i kanë posur Komisioni i Ministrisë së Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor. Dhe pas kryerjes së këtyre procedurave, ne kemi dorëzuar prapë dokumentin e hartës zonale konform kërkesave që kanë qenë nga Ministria në Ministri për të marrë pëlqimin. Dhe fatkeqësisht kemi pritur një muaj nga data dorëzimit dhe kur kemi pritur që ta morëm pëlqimin dhe ta aprovojmë dokumentën në hartën zonale në kuvendin komunal të Ferizajt, ne kemi marrë një vendim nga ministria se pezullohet dhënia e pëlqimit, mbi arsytimin se gjoja të një vendimit të gjykatës që për neve nuk e ka bazën e mjaftueshme ligjore dhe na ka shkaktuar të lashe shumë të mëdha në proceset që janë në drejtorinë urbanizmit, pasi e përmenda në fillim të kësaj interviste që dokumenti hartës zonale pas planit zhvillimor komunal është dokumenti më i rëndësishëm strategjik i komunës së Ferizajt. Kemi dorëzuar shkresa në vazhdimësi në Ministrinë e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor që ky proces të zhbllokohet, mirë po deri në momentin tani kur po flasim fatkeqësisht nuk kemi marrë asnjë konfirmim nga ministria sa i përket dokumentit të hartës zonale. Unë shfrytëzoj edhe nga kjo intervistë që t'i bëj thirrje ministrisë që të lejojë aprovimin e hartës zonale, pasi që është dokument i rëndësishëm dhe duhet me deomos që të aprovohet sa më shpejt që të jetë në bindje. Përderisa nuk merret një vendim tjetër, nga Komuna e Ferizajt nuk do të ketë lëshim të lejeve ndërtimore për asnjë objekt. Fatkeqësisht na jemi pengi i këtij vendimi të ministrisë dhe pa dhënë ministria një pëlqim ose një drejtim kësaj çështje, ne duhet të presim. Ne po shfrytëzojmë po analizojmë të gjitha mundësitë ligjore sa i përket këtij vendimi dhe po presim që edhe ministria të reflektojë, pasi që miratimi i hartës zonale nuk sjell asnjë veprim ose vendim negativ sa i përket këtij procesi, përkundrazi është mund të sjell vetëm veprime pozitive sa i përket ndërtimit në komunën e Ferizajt. Bytyçi ndër të tjera ka treguar se vazhdon të ketë interesim të shtuar për leje ndërtimore.